pas momente që kam menu se ku kush të më dalë. Vetë përveç burrit. Si e për të dashur. Pra na i du njerëzit shumë, edhe kam shumë empati se e kom vujt shumë këtë vjetë. Se nuk e ke pas. Nuk e ke pas drejt e e. Kur kuj kur gjo ketë, si kom bërë, kur, heç kur. Me vedije jo, tash, pa vedije, okej, okay, s'di njëri qa bërë, po. Me vedije, kur keq, kur kujtë si këmë bërë. Se nëse ty t'kisha bërë keq, më kishë dhimë mu. E këtu kur po duhet me bërë ma agresive, besëm që deep down thell, mrena po më dhemë, se kom qatë pjesë. Ka është pjesë e lojës. Betit karakterit. Po, është pjesë e lojës. Me të shamë, me të fy, me uzanë. Është pjesë e lojës. Po. Se tregon është, shumë për karakter të njeriu atë. Është çështje nervash. Duhet ndërtosh diçka. Presioni është i madh patjetër që po. Për shembull, disa nivele të ulta këtu po më vjen shumë keq, po veç nivel të ngritur nuk kanë. Mu po më vjen keq që jam ndoshta edhe me një shtëpi me ta se aty është prova pastaj. Që ju kam dhënë rast. Po shpirt, po njerëzit janë të ndryshëm. Me u marr me mua, apo kupton? Po njerëzit janë të ndryshëm. Atë ty mund të bjerë i rastet të takosh personat të ndryshëm në çdo ditë, pides ti mund të takosh më shumë se gjithë në këtu broda, se këtë bësh me producent, këtë bësh me këngëtar, këtë bësh me artist, këtë bësh me... Shumë lojet njerëz dhe po. Dhe jo të gjithë janë... Sa simpatik është për këtë qone. I që ti. Adin? Njo, po, si me thonë, nuk po, e japë shumë si me najda për një gjatë. Prandaj është Big Brother. Se ja është ti, prandaj kur unë u futa këtu brënda, kam dash ti një vëqia. Se nuk do mjepët dy erë dhe nuk kam... Exactly, edhe jam shumë e lumë të shikam. Mire sa në ti po më thoshtë a dia par dje, që ti do ishe mirë në një Big Brother, amdin? Ti gjoj thash, nuk do ishte për mu, zdo isha unë. I Shqipni? Nuk do isha unë. Unë du, do për thënë, jo se mund futesh në i herë, edhe ande. Më falë, së të është me. No, më përqenjë. Fjesht, për nime nuk jam ready, nuk jam no, e kachme për... No, më përqenjë të të tu. Se I have an ugly cry. Oh, Qarje në shumë tu me e ka. Qaj si mi. Tregojmë vërtetësi. Filoj direkt shumë, do më thënë. Tregojmë vërtetësi. Tregojmë lëndim, tregojmë adim. Tregojmë. Thank you. Gjdo njeri ka nevoj të dalje, të nxjerrë atë që ka. A din, se ndonjëherë ne, kur i mbajmë gjërat brënda, më tepër dëm i bëjmë vetës se sa mirë. A beso që sa herë kom provu me foj, këtu, kom pas një dola, s'ka mujtë të dojë, se jo me nga qëme. Po që një ditë duhet me mbledhë forcën, kur do që tjetë këtë smetë, kur ta kemë unë radhën. Me fillu, me thonë, kapak. Ve që di që shkretit kanë me mojt njën dy orë që të... S'kanë me mujt me më bënalë. Shti. Ti është menoj se... Ti zdi, unë zdi. Dashnia nuk është në katë. Është dhe kemi zotit. Asë nuk është. Edhe nëse zotit ajo dashnin, kur më se hum, kur gjo ishë. Pra ndaj është kjo pjesa, kuptohen që gjithë njeri ka të drejtë bendosi për jetën e vetë. Me këdo. Kur s'jam pishmana, e diti ka... Të bëjt qëfar do. A kupton ti? Kur e ka jetën e vetë. është jetëa e vetë. Pra ndaj... Ja kishë blejtë gjithë shka. Lindë kjo pjesa, a kupton që e paragjykimit. Pse duhet paragjykoj unë ty se qa ke marrë ti? A këpëton, ose pëse duhet përgjukoj unë ty, se qa bënd ti me jetën të ndë. Êshtë disoj të ashtë i kotë, po të marrën përgjukoj unë. Pse Linda ka marrë dikë, është e për zotin zemrat i lidhë i lartë. Nga fundi botës tjetë, qa dëlloj personit tjetë, e ka vendosa i lartë. Zemrën dhe zemrën, vetëm a i e rotullon këshu zemrën. I kam thënë që dhe 100 herë nëse ishtë dashtë me botë njëti në gjaj, kësha bo. E përmbushën deri të zoti. Besan. Kjo është e rëndësishme, ti është rati, ti, lumë të rëti. Kërë një herë nuk ka ditë me ofendu ose me mërënu, asi që tjetër nuk ka rëndësi. Rinata, asi që tjetër nuk ka rëndësi. Ti është e lumë të rëti, ti është rati. Shumë,
Besom që shumë jam. Edi. Jam shumë rahat me to. Edi. Është miku më i mirë që e kam. Besom. Po të ishe ti. Që ka nejt jetën tëmë, për i sot. Për një me, thonë që në kanë lakmi për... Mashallah, mashallah. E mos e për më të shumë.